Mirëmëngjes sërish, mirë se keni ardhur në ABC-n e mëngjesit në këtë të hënë datës 10 maj 2021. Për fat keq, fundjava ka qenë me të vërtetë tragjike, sepse të ngjirin e Lalzit në një vdekje trafisht ka ndodhur në një familje që kishte shkuar atje për pushime. Familja ishte e Kosovës. Tre anëtarë të familjes kanë vdekur sepse mendohet që janë helmuar nga kërpullat që po mblidhin në pyll. Kemi në studio të ftuar doktoresh Sonila Bitri Tivari, ose Sonila Tivari. Mirëmëngjes, mirë se erdhe. Mirëmëngjes, doktoresha, mirë se vini. Mirë se u gjeta. Toksikologe në Spitalin Amerikan. Do kemi pas pak në Skype edhe Zev Gjetën, profesorin e Universitetit Bujqësor të Tiranës, i cili është i specializuar për bimët medicinale. Ndodh një helmim i tillë kaq i fortë? Për fat keq, ndodh. Kërpurdhe toksike kanë shumë lloje, janë mbi 11 lloje të njoftura dhe të studiume në botë, por edhe në Shqipëri, kërpurdhe toksike, dhe dy nën grupet e këtyre kërpurdhave toksike, amanita, falloida, një prej tyre është goxha toksike, mortalitetin e ka deri në 30-40%. Kështu që ndodh, për fat keq, ndodh. Tani, bëhet fjalë për njerëz që kanë përshtypjen që duhet kishin eksperiencë në mbledhjen e kërpullave. Nuk më merr mendja që ti del për herë të parë, domethënë, sepse zakonisht ata që dalin për të bletë kërpulla në pyll i njohin. Jam shumë dakord, por edhe paraqitja e kërpurdhave shpesh herë imiton kërpurdhat e ngrënshme. Aha. Dhe marzhi gabimet në mbledhje është i madh. Flasim për njerëz që kanë informacion, por informacion të detajuar dhe pamje të detajuar të kërpurdhave që janë të ngrënshme dhe aty në toksike, nuk është se na i kena kaq të detajuar me informacionet. Kështu që risku për me konsumu kërpurdha toksike është i madh. Çfarë lloj helmi ka i kërpull toksike? Helmet janë disa lloje toksinash, prandaj quhet edhe toksicitet i kërpurdhave. Ka disa nën grupe kërpurdhash, siç e përmenda më përpara, ka dhe disa lloj toksinash. Grupi më toksik i studium dhe rastet që kena pasë edhe në shërbimin ton të toksikologjisë ka qenë me llojin amanita. Dhe vetë kjo lloj kërpurdhet ka disa lloj toksinash, amanitën dhe falloiden. Po dosht me hy detajeve sepse është mjes dhe nuk duhet të bezdisim me informacione shumë specifike, por helmet nga këto dy lloj toksinash janë përgjegjëse për shenjat klinike që individët e intoksikum fatkeqësisht dhe kjo familje besoj që ka pas. Janë dy grup shenja, shenjat gastrointestinale, të përzierat, të vjalltat, që janë shenja që zakonisht jep edhe një intoksikim ushqimor i zakonshëm. Konsumojmë alkol, konsumojmë peshk dhe mund kena të njëjtat shenja, konsumojmë një ushqim i çik të najon, sepse janë rritë temperaturat për hir të vërtetës, dhe shenjat klinike janë të ngjashme me shenjat e para të intoksikimit nga kërpurdha. Të përzira, të vjallta, pak dhimje koke, ndoshta një temperaturë subfebrile, janë shenjat e para të cilat kanë pacientët me intoksikim nga kërpurdhat. Dhe janë shenja që jo gjithmonë ne çojnë pacientin në shërbimin e urgjencës, për hir të vërtetës, dhe ky është problemi pse ndodhin edhe fatalitetet në raste të ralla. Pra, neglizhohet nga individët, neglizhohet nga individët në ankesa, neglizhohet dhe në informacion që japin mjekut në rast se shkojnë në qendrën shëndetësore. Doktoresh, nga informacionet në fakt që kemi lexuar në media, thuhet që ata kishin pasur probleme ditën e parë, u parashitën në urgjencën e Manzës, pastaj pas 3 ditësh, në krye të 3 ditëve kanë ardhur në QSOT. Çka do të thotë që kjo mund të zgjas për disa ditë këto simptoma? Po, për fat keq po. Prandaj edhe fillojnë edhe komplikacione ditën e dytë apo të tretë. Shenjat e parë ose faza e parë intoksikimit është faza gastrointestinale, pra me ankesat që unë përmenda më përpara. Në fazën e dytë ndodh një përmirësim i lehtë. Individi lihet më mirë, ndoshta për hir të atij trajtimi të marr në urgjencë apo për hir edhe të një ilaçi që individët mund të pinë në kushte shtëpie, është 24 orësh i dytë që pacienti lihet më mirë dhe në 24 orëshin e tretë, pra është faza e tretë, që fillojnë komplikacionet serioze, ku preken mëlçia, preken veshkat, pra ndodhin dëmtime qelizore. Pra duhet të theksoj që mekanizmi në cilin veprojnë disa lloj kërpurdhash dëmtojnë ADN-n dhe RN-n, pra
qelizën, gjithë aktivitetin bazë të qelizës së njeriu, dhe në momentin që kena këtë dëmtim të qelizor, edhe trajtime specifike, nuk është se ka shumë specifike, që të kthejnë mrapsht dëmtimi që ka nis tashmë. Në momentin e parë që dikush paraqitet në urgjencë me këto simptoma, dhe në momentin që mjeku i urgjencës e pyet se çfarë ka konsumuar etj etj, që besojnë rastin fjalë, të ndjerët duhet i kenë thënë që kemi konsumuar kërpudha. Nuk e di, po asu nuk di të them me siguri. Hipotezat mund të jetë të tillë. Mjeku i urgjencës ka medikamente, ka një protokoll mjekësor të veçantë për rastet e tilla të helmimit nga kërpudhat? E kuptoj. Ideja është duhet të nalem dy faktor të rëndësishëm. E para është anamneza e detajuar. Ne si mjek pyesim në mënyrë detajuar pacientin çfarë ka konsumuar. Jo gjithmonë pacientët tonë japin informacion të detajuar, sepse edhe vetë noshta nuk i vjen rëndësi një ushqimi specifik, po themi këtë rast kërpudhave. Thuhet që kam ngrënë ushqim, jo gjithmonë thuhet preparati ose ushqimi specifik që ka konsumuar, prandaj anamneza është shumë e rëndësishme e para. Anamneza e detajuar, qoftë nga mjeku, qoftë edhe nga individi që e jep anamnezën. E dyta pastaj janë trajtimet specifike. Në momentin që ne dyshojmë që kena kërpudha të cilat janë toksike, patjetër që fillon trajtimi me vitaminoterapi, me perfuzione, me preparate mbrojtëse të mëlçizave të veshkave dhe deri në transfuzione, hemotransfuzione, karboni aktiv që është një preparat që shërben për parandalimin e përthithjes, pra bën që të nxisin eliminimin e toksinave nga organizmi, toksinave të lidhura me kërpudhat. Prandaj anamneza e mirë e marrën qoftë nga mjeku, por e dhënë edhe nga pacienti, duhet ta theksoj këtë, jo gjithmonë individët tregojnë realisht se çfarë kanë konsumuar. Mund të harrojnë, mund të anashkalojnë si detaj, prandaj është e rëndësishme dhe kjo. Doktoresha, në rast të tilla, sepse normalisht familjarët që kanë pasur tragjedin tani duhet të gjenë edhe një arsye, një motiv, dhe gjithmonë i lihet mjekve, zakonisht, sepse ata janë faktorët e jashtëm kësaj historie, dhe më thonë janë, dhe më është më letë si pas me për të ngushullu veten me fajsu diko tjetë. E kuptaj është. Me gjithë në rastet tila, do ishin të rekomandushme në i lavash, në i gjë, mund të shpëton të thjesht nga këto loj që jemi mësuar, apo toksina është ka që forë sa qarkullon me gjakun dhe pastaj bëhet shumë e vështirë? Këto loj toksina është, ma në të këti në grupi kërpurda, që unë përmenda në fillim, cilat unë i dyshoj forë që kanë kënë, realisht mortalitetin e kanë shumë të lartë. Ashtu, e? Po them, 25 dhe në 30% është mortalitetin nga këto loj toksinash. Dhe në momentin që kena dëmtim qelizor, pra dëmtim në prodhimin e qelizës, ashtë shumë e fështirë të eliminohet apo të gjemi trajtim specifik që të kthejnë mrapsht procesin që është instalu tashmë. Dëmtimi i mëlçizë, dëmtimi i veshkave që ndodh në 24 orëshin e tretë, pra në ditën e tretë, mas aty rikuperimit të lehtë që ndodh ditën e dytë, është goxha fatal. Pra për te terapive specifike që mund të përdoren, hepatoprotektorve, vitaminoterapis, deri në hemotransfuzione që bëhen në këto raste, është shumë e vështirë të kthejmë mrapsht mekanizmat dëmtues qelizor që janë instalu tashmë. Dëmtimi i veshkës, dëmtimi i mëlçisë, dëmtimi i indit muskular, dëmtimet, sepse kur flasim për qeliza, nuk flasim vetëm për 2-3 organe target, që është mëlçia dhe veshkat, por kena dhe miokardite, flasim për moshat të ndryshme dhe mortalitetet ka ndodhë në ditë të ndryshme, që do të thot, me të vërtet kena suspektohet gjithmon një toksin, pra një loj kërpurdhet, por kena trendi vetë me patologjit të tjera shoqëruse, besoj, nuk e di në detaje, pra me moshat të ndryshme, është prejt ato faktorët personal të riskut. Një person, po flasë në parim, me probleme kardiake, me hipertension, me një zemër, po themi, të predispozume për me pas komplikacione, po tjetër që risku nga intoksikimi me kërpurdat e ka shumë të madhë, sepse toksinat ndikojnë shumë të kë inti muskulori zemërës, pra shkaktojnë miokardite, të cilat vetë si diagnoza janë fatale. Pra kanë risk shumë të lartë për vdekshmëri, fatkeqësisht. Tani, nga rastet... Më falë, se të ndërpreva, sepse kam zë vjetën në lidhje,
kemi vujt deri tani për t'u lidhur me te, ka pas probleme me zërin. Dhe uroj që mos ta kemi më. Prof, mirë se u riktheve në ABC-n e mëngjesit. Do dohet dia këtë punën e këtyre me që e marr gjithë jetën me bimet medicinale dhe kërpullat pa dyshim që futen në njohuritë tua. Ekziston mundësia nëse ke eksperiencë që ti ngatrosh? Ekziston gjithmonë mundësia, sepse vetëm një pjesë shumë e vogël, më pak se 3% e tyre janë të ngrënshme dhe gjithë pjesa tjetër janë të pangrënshme. Dhe këto të pangrënshme ndahen në dy grupe të mëdha. Kërpulla helmuese të cilat të lejojnë të shkosh në spital, pra që nuk të vdesin më njëherë, dhe kërpulla të cilat të vdesin më njëherë, nuk të lanë fare kohë të shkosh në spital. Dhe janë shumë të rrezikshme. Përgjithsisht ato ta tregojnë vetë që janë jo të ngrënshme, sepse kanë gjyra të theksuara, sepse kanë forma të çuditshme, mjaft tërheqsen pak për fotografin dhe për fyrin, por jo për stomakun dhe për organizmin e njeriu. Këtë janë shumë toksike. Ndërkohë që në rastin e zgjedhjes njeriu, njeriu ka dy zgjedhje. E para është që kur i njeh ti marr dhe ti mbledh me kujdes. E dyta, dhe kur i njeh do t'i njohë me një specialist, do t'i njohë për një kohë gjatë të tjera me radhë. Në rastin e dytë, kur ai nuk i njeh, zgjidhja më e mirë është që të mos i prek. Madje as mos i prek, jo më të marrë dhe të gatuaj, por as mos i prek. Sepse ka prej tyre që vetëm me prekje të shkaktojnë alergjira, të shkaktojnë marrje mendshe dhe problematika të tjera. Shto këtu që janë edhe disa kërpulla që janë në prag të shumëzimit të tyre, kanë shumë po i them fara për dëgjuesin, por ato janë ato micelet e tyre, të cilat sa po ti prekësh, ato shpërthejnë dhe shpërndahet në atmosferë një pluhur i zi kryesisht, ose gri i erët, i cili në frymëmarrje do të bëjë shumë dëm. Tani, këto gjenden në pyjet tona? Gjenden pa tjetër. Me që je një njohës, me që je një njohës i ambientit, le të shkojmë pak në ekosistemin e gjirit lalëzit. Aty pyllin normalisht duhet jetë halor, apo jo? Duhet jetë pisha e butë që gjëndet në bregdet. Po. Në këtë loj ekosistemi, cila mund tjetë kërpulla ka qelmuse që gjëndet? Praktikisht, tani nuk më kujtohet emri latinisht, sepse vetëm këtu mund të kemi konvencion për këto kërpullat, por ka një specifik që ka kërpulla që rriten vetëm nën pyje halor, ka kërpulla që rriten nën ah ose lisa, dhe ka kërpulla që rriten në shkure. Ama ka dhe kërpulla të cilat nuk njofin habitat, ato janë ku do të ndollura. A, marrësh. Dhe janë natyrisht edhe të rrezikshme. Mirë, prof, të falenderoj shumë për të ndërhyrjen program, e gjithë se ishte pak e vuetur. Tungi dashur. Unë kërkoj ndjes për pajisjet e mia, po unë jam... Jo, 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 janë regull, të kërkoj më ndjes për që të kemi shqetsur ndjes. Miru pafshim. Atër, unë të ndërpreva pyetjen, sepse duhe... Po, tani e harova unë pyetjen, ndërhyrjen që kisha për t'i bërë doktoreshës, po, me qënë se referuar deklaratës djalit, i cili thoshte se edhe qeni që ka qënë bashkë me ta, nuk ka konsumuar kërpudha, por edhe qeni ka ngordhur. Si mund të shpjegohet kjo? Unë nuk jam veterinere dhe nuk marrë përgjësi të flasë në detaje për intoksikimet nga... Jo, flasë që mund të marrë hipotezë dhe qeni mund të ketë konsumuar kërpurda. Në infot e mija që janë i konsumon kërpurda dhe përsëri toksiciteti tek kafshët në këtë rrasë qeni është i njoftën dhe i studium, ka gogja studime të bamuna nga fusha veterinarisë që ka vërtetu që kena intoksikim dherë në vdekje prurës. Pa ka shumë mekanizmat të njashme me ato që janë edhe tek njerëzit. Por, detaje nuk guxoj më dhanë, sepse është fush tjetër që nuk jam kompetente. Por që ka, literatura një fraste... Ka gjasa. Po, po, vdekjesh edhe tek kontekst. Gjitha, kjo më tjetë një histori që po të vazhdoj të konsumohet në këtë lojë mënyrës, si që po të tretohet në portale, media, rete sociale, e këshu me radhë, do shtohen enigmat, sepse mund të futen dozat e konspiracionit brënda. Në çdo histori ka doza konspiracione, për mu si mjek është rëndësishme informimi, e thave
kolegu para ardhës që nuk duhet konsumojmë ose duhet jena shumë kujdesshëm në mbledhjen e korpurdhave. E mirë është më shumë të evitu sepse risku për toksicitet është shumë i lartë. Kjo është e rëndësishme mendoj si mjeke, ndërgjegjësimi i individëve dhe në rast se ne dyshojmë, kena dyshimin më të vogël që mund kena intoksikim nga korpurdhat, qoftë edhe në restorante, edhe pse patjetër që besoj që kontrolli është shumë i madh sesa ato që blehen, që mbledhen nëpër pyje. Yeah. Por përsëri intoksikimi nga korpurdhat vetë është goxha serioz dhe ka një toksicitet shumë të lartë dhe vdekshmëri shumë të lartë. Prandaj edhe duhet që këtu mendoj është thelbi nga ana jame si mjeke për me ndërgjithë. A se më kujtoa ndërhyrja që desha të bëja para se të kaloni me profesor Zefin, në rastet që janë paraqitur pacientë të ndryshëm që janë toksikuar në spitalin amerikan, kanë qenë raste nga ky lloj korpurdhash apo ka pasur nga më të ndryshmet? Për fat keq na nuk kena një diagnostikim të mirë të korpurdhës që është konsumu. Thjesht nga të thënat e pacientit, nga fotot që pacientët mund të kenë botë të korpurdhave që kanë konsumu, ne kena deduktu llojin grupin e korpurdhës. Sido që të jenë vdekjeprurëse, nuk është se japin të njëjtat shenja apo në varësi të grupit edhe shenjat klinike janë të ndryshme. Ka korpurdha të cilat janë halucinogjene, që përdoren edhe për qëllime abuzive, edhe pse nuk është topike këtij diskutimi, pra japin halucinacione, po japin dhimbje koke, halucinacione, humbje të koshiencës, ka që është një grup i veçantë i korpurdhave. Prej këtyre kemi pas goxha raste edhe në spitalin amerikan që na kanë ardhur dhe janë përdorur me qëllim halucinogjen. Ndërkohë që ka dhe korpurdha të tjera që japin thjesht shenja të një gastroenteriti, pra të përzierat vjellta pa rrit në këtë toksicitet të rënd. Ka pas raste vdekshmërie para shumë vitesh në Shqipëri përsëri nga ky grup goxha serioz i Amanita falloidea, që është grupi më toksik me vdekshmërinë më të lartë, që prek traktin gastrointestinal, por pa tjetër edhe dëmton funksionin e veshkave, zemrën. Pra, në përsa, do në ndimonte në autopsia për tjenë më të qartë se që apë ndodhe? Gjithmonë autopsia jep një informacion më të detajuar për me. Shqiptarët nuk e preferojnë këtë gjë dhe madje ngulmojnë të afërmit për mos më e bëjë domë. E di, është çështje e kulturës, kanë përshtypje tonë. Dhe çështje besimi, prandaj këtu nuk po. Po flas kulturë dhe përshtypje dhe traditat e të tjera, nuk ne refuzojmë përgjithësi. Është e vërtetë, kështu që neglizhenca mjekësore është determinante. Nuk më pëlqen më thanë të drejtën të vetheksin tek mjekët, edhe pse pa tjetër edhe na mjekët bëjmë gjithmonë, jena edhe ne me gabime, por nuk mendoj që kena keq menaxhim nga ana mjekësore. Unë mendoj që kena të bëjmë shpeshherë me një ardhje të vonë në spital, mungesë informacioni, dhe është lloji kryesor, është lloji toksinës që jo gjithmonë ka trajtim, për fat keq. Doktore, shumë faleminderit që ishe në studio. Faleminderit ju.